I merr burrat i kret brenda i. Po. E, me, Burrat janë bërë dembela tani. Që këtu më, na rroshin gratë. Burrat janë bashkë ko marrë, po punojnë tash i bëj. Po po dha drejtën grave Roma, ç'të Këto gratë pse i duan çik me interes këto burrat? Po s'patën lek nuk i duan. Leku është e iki. Ka hedhur një gjë për pjetë, thoshin. E, ka hedhur atë për pjetë. Sa e do aman. Sa i grua. O Zaci Baci! Se mos na gjuaj me ndonjë gjë. Hajde, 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 se do Hajde, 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 ti, do të më lësh vetëm mua. Ti reti se s'kam sa. O baç. Qa bet? Hajde, hajde se kjo zonja Si ja? ka ardhur na pyesi tash, qa probleme kemi, qa halle kemi, më thet thash, pa hajde thoj në llafe ti. Rama, Rama, jo unë. Ha, Rama, Rama. E, hajde, hajde. Po që me Ramën? Unë jo jam me Berishën. A, me Berishën jo ti? O bac, e para mos më bërtit se trembem se është herë e parë që unë vi këtu. Edhe dua njerëz më buzëqeshin. Treme shtime? E ma, Më treme mu, po. pse trembesh më? Une? E. Ka marrë frikë. Po le gjëra s'kemi. Si Si ja. dukesh? Si Me kalon? shëndet, a jeni të fortë? Shkoj. Unë e njoha direkt deri Ore, në poshtë. Çfarë po bën? Si kalon? Njofi, Ah. fare. Si s'më njefti Po shikoj mama? tek- Ma burrat më shohin, s'më shohin gratë. Qa thot? Dëgjoj, Urdo. më thanë që keni shumë ujë dhe s'keni ç'e bëni. A, uj, ja, po na i bjen ujë të pish. Si jetoni pa ujë? Si jetojmë Ha, me të keq. prandaj jeni Ja. për kaq nevrik ju. Ja, në lund atje marrim me hajvane, bjem lart. Sa mban, sa larg? Është gjysore. Gjysmore. Çdo ditë i njëjti avaz. I njëjti avaz. Po ju sa ta merrni me hajvan, më mirë lani në lume dhe Po mirë, ja u lam lumni. Ha. Po sa të vim në atje Ja, do tu. burra, po O, po dale, dale, do dërsisim prapë ne? do djersitni. E po që djers do burri. E, po do, po, do, po. A janë vërtet të urtë malla kastriotët apo palcët preka? Mallakastriot janë shumë të egër. Po pse janë të egër? A, po e, na Mallakastër egër jemi. Se ka thënë paragraf. Se, e, se da, ka frikë në gratë. Keni shumë frikë i thiri gruas ai nuk i doli. Kush? Ai. Po, e, O, grua! I na doli kote. O grua i tha. Se e njoha në djallën deri atë poshtë. tha, Gruan e ta pas takoj. 8.000. E ka mirë. Ja mblet apo ta mblet? Ma mbledh më. Aq mirë ta vës. Kur ta mblet natën apo ditën? Jo, natën se ditën ma balkat bëha. Po, po, Në televizor. apo. E, po, Po le dalim në televizor, Po, ta po, dëgjoj Rama, po pse më vetëm ta ankojmë ne ti bëj qefi atij, thot ashtu trini pa ujë. Kur i themi ne këto me gratë, thot, a sa mirë të shkoj një. Se e ka mirë me gratë ai. po, po i gratë do. Pse e do kaq shumë E, gratë ai? po pse, po kush është ai që si do gratë bëj? Ka edhe që si dua. Kush ta? Ja, ai si do. Ai e. Kush ta, kush ta. Ai se do gruan. Ja, që që. A, po pse moj zoj nuk na erdhe, pse? Hajde. Ashtu. Dëgjoj, ai kur takon gratë i përqafon, kur takon burrat ja bën. Punë. E, po gratë i ka qejf. Gjithmonë të dënuar këta burrat, më, a? Se kote tha ai Si? me roqo, burrat në hije lozi ku vendoj, pika që su bie se Nga gratë rrojnë. E, E, po gratë janë punëtore. E, po, kur E ka ishte, pas me ju. jo këtu më, Ha. kur ishte Enveri, kurse tash Saliu e ka kthyer. Jo, Edhe jo, Rama, jo, edhe jo, Rama, se ka Edhe kthyer. Rama e ka kthyer. Se i merr burrat i kret brenda i. Po. E, me, Burrat janë bërë dembela tani. Jo këtu më, na rroshin gratë. Burrat janë bashkë ko marrë, po punojnë tash i bëj. Kush po punon, ma? Ja bë gratë i bëj. Ti qa sharr. Jo, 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 punojnë gratë tani. Punon, qa punon be? Thiri gjithë ditën gratë punojnë. Ua, rri unë gjithë ditë. Ka burra sot? Jo s'ka. S'ka, më burra. Pse, a, ka nikur jashtë, s'ka më. Jo, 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 Po qa? s'ka, s'ka, kam frikë të marrin përgjegjësi, nuk punojnë, janë dembela. E, po, ua dha drejtën grave të Roma, që të Këto gratë pse i duan çik me interes këto burrat? Po s'patën lek nuk i duan. Leku është e iki. Ka hedhur një gjë për pjetë, thoshin. E, ka hedhur atë për pjetë. Pa vete ti. Ore, si e hidhte për pjetë? Se e i të leku. Tash ju bëj çfarë duash. Hajde, hajde. Hajde, hajde ti. Ë, Ca më tregosh, jeni shumë të mirë dhe pavarësisht se ne bëjmë shaka dhe unë kështu edhe problemet me shaka i them, e kupton se çfarë fituam nëse mërzitemi. A ulemi këtu si sa bukur është. Aty është, është Më ku ka diell edhe tani? Hajde mos e mirë jemi. O, rat. Nxjerru në një dhallë këtyre, a, qa do. Dhall, vetëm dhall dua. Po, dy sekonda sa të bëjmë vrap. Iku burra. Bëja. O burra. Dëgjo, ë, Ke që ka të kuptim. po le të dalim, ai është fantastik i lezetshëm. A di pse thot ashtu? Se do të pëlqejnë gratë e tjera aty edhe. Jo, jo, se, se kam xheloze. E ke trajtuar ndonjëherë thuaj të vërtetën? Gruan? Burrash. Jo, jo, jo. As ka shans. Thuaj Ja, për atë diell. asnjëherë. Asnjë. Bravo të qoftë. Këta janë burra. E, Sot tradhtojnë. ja, sot po, po. Ai më mori 17 vjeç. E kam rritur vetëm. E, burrat sot. E kam rritur vetëm. Edhe të tjerët i ka rritur vete, pas e ka shkuar me tjerët. Po jo. Jemi kundër tradhtisë. E, Bravo, më jep dorën. Kështu i dua. Fshati Aranitas, herë e parë që vi këtu, edhe Here parë ti. unë herë e parë është, unë kam kaluar në fshatrat e tjerë në kjo rruga e vjetër, kam kaluar, po herë e parë që vi këtu edhe më kanë shkruar shumë këta që kanë ikur jashtë, se unë këtë bëj, shkoj nëpër fshatra, ndaj më del një edhe nusja. Edhe ndoshta shkova atje, por nuk e dija çfarë probleme kishte. Dhe sa e takova zotëri, tha s'kemi ujë, edhe një zonjë aty poshtë. Që ujë nuk është turp, në 2025 dhe ne të flasim akoma që Ne s'ka ujë. s'kemi e pare punës. Seriozisht e kam për te Seriozisht. shakava. E, ne s'kemi ujë e pare punës një, edhe s'kemi rrugë dy. 30 e ca vjet demokraci. Pa. Fshati Aranitas s'ka as ujë, as rrugë. Po pse ju kanë lënë jashtë vëmendjes? Pse na kanë lënë? Se ti thua jemi të egër, i bie të jeni shumë të urtë. Jemi të egër ne, po s'ta pyet njëri ne. Se Po s- ata kur vjen atje, shikojnë për vetë tyre, nuk shikojnë për ne. Ore për veten e tyre le të shohin. E po ti kthejnë Po të edhe pak. shohin edhe këta E po ti njerëz. që kthejnë janë pak këtu. syt këtij na populli, po si A e kthejnë. ke menduar ti kush ndonjëherë nga Shqipëria thua ma ka sjell këtu e dua Po. ti ti? Por, ja unë jam i smur, jam i smur. Edhe s'punoj dot. Po. S'mi jep njeri, mi jep një kem 58.000 lekë. Po çfarë do bësh me atë ti më? Ato s'më dalin ilaçe më. E ilaçet çojnë na xhepi unë që edhe muaj për muaj vetën Tiranë. Në Dhe Tiranë? per sy, Ah, po na duhet diabet. me diabet. E, Duhet ta ruash sepse është i Po. keq diabeti. Po. Po fëmijë kam dy çuna, andej jashtë. jashtë janë. Jashtë. Po si ju ecën anda? Mirë. Dalim me bukë gojë, Sa për të jetuar. sa për t'jetuar. Kështu, Si e kemi? bardhyl, lavdi. Bardhyl, a di pse shkoj në fshatra? Ë, sepse këtu është realiteti, e kupton? Po, këtu. Dhe ca tregojnë edhe bëjnë, Po, janë por ja që ka janë njerëz të tjera që do, që po. tregojnë. Prandaj jam fokusuar tek fshatrat edhe, më thënë, është për të ardhur keq ore, nuk ka ujë. Pa i thot do futemi në Europë, më burr. Çi vërë? Do futemi në grop po. A, në grop kur vi 2030-a, O ti zotëri në grop na fut ai lart, nëse na fut Rama. s'më kupton, po Rama do na fusin e më. A thua? Po, se ai po thot do vemi në Evropë. Në Evropë edhe Po, ka pas kështu. E ka pas që do të fusin në grop në Se është 2030. kështu ai. Po, është. E, U s'më kishte shkuar mendja. e, po, në Oho, grop. na trebe më burr. Telefon Nokia me butona. E. Nuk ke kështu që shef në internet. A TikTok e? Jo, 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 fare, unë edhe atë s'di ta përdor mirë. Je i shkëputur komplet nga kjo bota e moderne. Fare. A di sa mirë bën? Jam Aty ça kështu. nuk sheh. E, të sheh atje, po, unë Zbuluar, mbuluar e gjithë. kam parasysh. Po ku e ke parasysh ti? Po, po, pse nuk gjoj unë shumë në televizor fare? Po aty Një televizor e kam unë. në televizor nuk i nxjerrin këto pas Po, zbuluar. e, e nxjerr te TikToku. Ua. O sa frikë ti më. Po ç'ke më se si a i ke marrë lek borxh kujt këtu ma? Jo, jo, kush më ka më se. A se pra po kam çka ka shumë mirë jemi. Hajde dridhe një hajde. Po sa për e gruan? A, Sa, o, po, po, tha, mos më merr mirë, tha. Pa hajde vëm syzet edhe të meri thosh. Tash unë, leo çik tash unë, po jo, tha. Jeni shumë të mirë, sinqerisht, jeni o, i dua njerëzit si ju, që jeni fisnik E, dhe i tregoni gjërat si janë. sa të mirë jemi ne këtu. Ne këtu Dëgjoj, jemi a di si është Po, puna? e di pse. Duhet të jesh njeri mbi të gjitha. Dashu njerëz jemi ne mbi të gjitha se po ne tek s'kemi për të ngrënë. Edhe s'kemi ujë, s'kemi rrugë. Qa mirë jemi ne? Ore, kaluan zgjedhjet, erdhën këta këtu? Kush jemi? A erdhën tash? Kështu që Ma drith një marr burr. Jep ja të drejtë. Ishin gatshëm. Me fil. Gëzuar. Tani se Ti gjë gjë vetëm dua. Po e di, Jo, ma, po këtu, ç'a t'ju them Erdhën atyre. ata sa morën votat. Po kur erdhën sa morën votat, pse si thoshe, siç ishit si fshat, Si ikni. qasim ne. Nëse nuk i pranuat. Shiko, nuk është e parë që bën këtë, nuk është vetëm këtu te neve, ne është edhe në tërë botën. Ore, po, jo, në tërë botën. Po ne jemi mësuar. Jemi mësuar. Është bërë siç the për këmbën. Po. Na është bërë sholl. Ne i bie kështu, shti një pa të shoq. A, bir dhe njëra je bëri e vravi, ai thoshte bir dhe njëra do shosh. E, kështu që Po si do shkoj kjo puna e kësaj Shqipërie? Sidomos në këto zonat e, në fshatra. E tha ai edhe, italian. Shqipërinë tha do ta plak shumë shpejt. Edhe e plak. Ashtu a? Po. Vetëm do mbetet Edi Rama. Në martë keqe. Po. Jo, tha, në raki e shtuk me Raki. raki. Dashuja në mikun. Jo, ram. Kërkoj Miku dhallë. prit me raki. Me rakia? Raki, ja. Bravo të qoftë. Hajde vallë. Jo, vallë, jo, jo. Hajde, Po, boll- boj vetë boll- valla. Unë doja datë se kam gjithë ditën në vap. Gëzuar mirë se ju gjeta. Të bëjmë mirë. Edhe të bëjmë Keni mirë, shëndetin edhe dhe ti, fëmijët mirë. Rrof, Gjithashtu edhe ti, edhe ti. ti kesh mirë, që se e martuar fëmijë, qa ke gjithë dashur. Raki, Vëllezër, Po zoti ma sa i mirë ky dhalli me krip, me siç e dua unë. Atë lumt dora. Po bie raki se, do bëjmë raki e gëzuar. jo, jo, Çfarë rakia është? Jo, është Kjo është raki raki ruse. e Pa, zjervet. raki ja E kemi S'ka. zjervet. Është raki si s'ka pa. Okej, ma sill një gotë. Alla Kastriotët ta jemi mikpritës. Unë e di. Po shko se me të parën mirë mirë. Me të dytën pastaj ke përpjekje. Me të dytën së shoh me unë. Dëgjoj, kundri pse e kanë quajtur të egër dhe të butë Mallakastriotët? Ma shpjegoni pak. Ta shpjegoj. Ha. Alla kastre e egër. I thonë na ballë lart. Na ballë poshtë deri në oficin, i thonë e butë. Ata janë njerëz më të butë në neve, më të leshtë. Si ne. Janë pak më të urtë se ne jemi çik nevrik. Po çfarë ju ka bërë ju më nevrik që jeni më lart apo si? Jo, jo se jemi më lart, po kështu, po kështu, po kështu janë ndarë. Miza. Tash ti e bëjmë gëzuar, se Mirë se ju gjeta. gëzuar. A, dhe gëzuar të mira. Dhe faleminderit Bare dhe juve. për njerëzit Bar, e mi që bar, je. bar. Bare dhe juve. Gëzuar. Nga Mallakastra e bukur dhe nga njerëzit e mirë dhe fisnik. E mirë është, nuk është e fortë. Jo, jo, boll, nuk dua. Jo, faleminderit. Mbushja e gushit se e benesëll. Jo, unë po i them, të Po i dhallë se e benesëll thashme. Po çe keni këtë raki kaq të butë më? Ah, po ne kjo Po është po e shumë pikte se kupton edhe të za. Shiko këtu, kjo është e fortë, ashtu duket Ashtu si duket. fillim. Ne Po na fundi i ka të mirat kjo. Kjo i ka na fundi të mirat. E, po Në tani fillim duket si Eh, do është mirë. po gratë kur ju duken më të mira, pas apo para rakisë? jo, mbas rakis na duket na duket fiks. Ju duken fiks gratë. Fiks. Për çfarë të pyes tjetër, më tregoni. Të hedh. Jo, jo, nuk dua, rri më rri e qetë. Lere dhe hajde ulu. Ujë, do me thënë në fshatra këto janë ujë, qendra S'ka, nuk shëndetësore, është- shkolla, rrugët. Rrugën neve më kryesore kemi rrugën. Shikoje, me fjalë, u thashë, 35 vjet demokraci, shikoje rruga si është. E ma e, po e kemi shara atë Enverin, po shiko. Shiko, Akoma ishte kanë mirë, mbetur ishte gjurmët e tij. Po. Te Enverin, Ha. të keqen Enverit, po ti Ti Korint. O, ti ishte Enveri? Ha, Jo, ti kish janë Enveri do ishim më ndryshe. Si do ishte më ndryshe? Më, do kishim bërë me fjalë 100% ndryshime. A mendon që Enveri e njihte shumë mirë këtë popull që e mbante të mbyllur? Po, në ajo ja ipte diktaturën gjithë djepet ai. Kurse që ua hoqi ka pistrën. E më mirë i la njerëz të E, lirë. e i la të lirë, po s'pa mbledh dot tash. Po s'ka pse Po ja dhe gruan, lere të lirë di, e mbledh dot ka Po e pistrën. le burrin, po e le të lirë. S'ka Burri, vetme. burri. Ju Jo, jeni më keq. Jo, jo, jo. Ju jeni më E keq. ke gabim. Ju fluturoni po pa të gatë bukura. Kush? Burra, Jo, jo, më të bukur na kjo, shikoj me unë gjë po. po ti po të tjerët? A, e të tjerë. Ore ti e di që në moshë të madhe kanë lajtitur burrat edhe ikin me gratë e botës. Jo, Ma beso. Ata që janë. shiko, të besoj unë për këtë aty, po ka një gjë. Hm. Është Mase u ka vdekur gratë të shkë. Jo, mase atyre mase u ka ikur qy, po ne gjithash i kemi vend. Po ka dhe gra që ikin. Gratë po, po gratë po së vadi burrim darkë që të be? Ha, ku të be? Po çfarë bën në darkë? A, qa ben? Po, Ta fërkoj, ta fërkoj kështu. A, sa i madje. Dëgjoj. Po për këtë brezin e ri tani. A, këta mbetën pa martuar. Shumë ka pa martuar. Me fjalë ti nëmroj unë këtu në fshat, ti nëmroj këtu në fshat unë ty, do të jenë një 40 çuna. 40 çuna pa martuar në Aranitas. Me fjalë na mosha 40 e lartë. Po për çfarë kanë mbetur pa martuar? S'tin të përdorin TikTokun. Se mendon që gjë e gjej nuse në TikTok? Po. Nuk Se e lajme, mendoj kështu. lajmësi nuk kam. Po s'vin nuset larta, po ti këtej Se nuk vinë tash ajo, na basit të vinë Aranitës. Ose na fieri të vi larta. Unë mendoj që nëse do dike shkon në fund botës. E, po, ish në atë kohë me fjalë se thosh shuaj. Ja jap çupën atij filanit, thot, ndash ta ndezi kandilin, thosh, majt malit. Po deshi, ta bëj kasoll atje majt malit, Po jetoj. tani, Tashti, tashti do të tëra kushtet, a do të kesh thesin kaq, me lek, do të kesh makinën, po unë s'kam as gomar. Jo, ke. po ti zot ja, ti e ke gruan. Po kam dy çuna. unë. Po leri o çuna se e gjejnë vetë çuna. Qysh e je? Sa vjeç i ka? Njëri është 30, njëri 27. E qa thon? Qa thonë? Duam nuse. S'ka thon, a? S'ka. Duam nuse, baba. Po he, ku e ke? E, po, po ata e, e kanë. Qa je, ti bardhi, qa je. Po këta këtu qa bëjnë gjithë ditën që rrinë beqar? Kush? Këta 40. Këta, këta janë hapur në përbote. Apo e dredhin kështu dhe. Dredhin. E, po se ka fajin ajo bukuroshja që si me këta, se këta gjithë ditën ta dredhi Qysh ta drejt? të punoj jo. Jo, ra shumë po me lek janë ata të tërë. Me lek? Me lek. S'ka shans këtë lek e mos më më martohen. Do ke ndonjë defekt tjetër, po. Po jo se po të kishin defekt tjetër ata, Ku e di ti? po e, kanë shtëpi, kanë lek, i kanë tëra dhe po s'ka Ore çupa. ndonjë defekt tjetër. Jo, ti? jo, jo, nuk kanë çupa. Jo, nuk ka çupa. Se Pa tashi, për zotin ka shiko, çupa. gjë këtu, tashi na një na dy bëj. Se tre s'na i mban ne, se kemi frikë. Po, E, është vështirë. e shumë vështirë për të Ke ushqyer. frikë ta bësh apo frikë Jo, ta jo, rritësh? ta arris për të ushqyer, Për të bërë s'është problem. për të bler. Te unë e, sot jam 60 vjeç, se kam problem. Çfarë po thi? Po je fantastike, do të thotë zoti shëndetet, çfarë do të dashuri e çfarë bëj zemra aty. Mirë, mirë. Ai është një 22. E, Se mos lësh nam edhe harron ndonjë ditë edhe bën ndonjë kalama tjetër. e po tash boll kam iku njëtro unë, po bëj ko, njëtro, njëtro. Çfarë do të gjë? Çfarë po thi? Po i pse që është? E, ai se si i vjen atje. A është beqare dhe ai prandaj. Ah, Vjen çka atje po bëre. Kupton? Jo, sa shumë kemi ne ca këtej dhe hajde. Hajde bashkë. E, Se se nuk është ndonjë nga shumë kjo, po. Është problem shumë i madh, të Është. betohem. Se Jo, kudo që shkoj, jo, jo, e është shumë tregojnë i edhe madh. thonë që nuk ka. Do të thënë, ka vajza që thonë që s'ka çuna dhe ka çuna që thonë s'ka vajza. S'ka vajza. Tani Shkojnë çik e keq. e, jemi bërë një çik si brez të kanjozësh. Po, Ah. E ke se tash ja ikun e emigrim aty bie, nuk va- nuk vazhdoi mbaroi 8 vjeçar ikun e emigrim. Po. Kurse tash ja bëri një gjimnaz, llafi bie edhe duket vetja më lart na Na i gjithë do A marrë. ti po Ai thua që e edhe ke kjo pasur sheshe arsimi e që ta. arsimi, A mos e e këto që kanë bërë shkollë të thua është ti Po. mo, më shumë ju ka dalë nga shkolla se se ju është Po. futur në tru. Do me thënë djemtë i kemi shumë të mirë në punëtor. Florini Çfarë kemi. janë çuna jashtë që jetojnë të më shkruajnë mua se jo gjej unë. A? Po. Po po s'ra e mira jo kush të merr me ata. Pastaj tash po Ko- gjiti po ko gjiti paqe- s'është e thënë, ti do i bish. Çfarë ti bëj? Pse do thot ai pse ja dhe çupën filanit. Është keq edhe mbesëria. Është shumë Ti keq. dashuria ke marrë apo ta kanë bërë më shkollë? Mua? Ah. Mama bën me lajmësie. Si i ta bën? E Ah, pëlqeve kur e them këtë. e pëlqeva. Ha. Unë gati sa ta mirë atë ditë. Po s'ma lan. Sala. Pas sa kohë sala. Më mbas një muaje. Ah, pasaj ti Pastaj më doli frika mua se e kisha me frikë, pastaj doli frika. si e ke emrin? Maria. O Maria, ti e di shumë mirë që unë kështu bëj shaka. E di, e Dhe di. prandaj thua ti mos fole më. Ai do jetë personazhi më i lezetshëm. Kam, po nesër tash jam Unë kam takuar një zotëri në Kukës kishte tre gra. Ashtu ka. burri fort pas ka qenë rrobaç. Se është e është njëri në cakrën, ka dy e. Dy, ë? Po një e mban për brenda, një për jashtë. Pa shu ka, brenda jashtë ka plot që kanë, po po Po. themi që ky mban dhe treja brenda. Të treja brenda. Po thonë, më. E, Ka qenë, ka qenë i zoti. Çfarë do thotë zoti, se çfarë, mbash tre gra je zoti? Tre gra, Ah. tre gra s'u del dot me punë atyre. Duhet të jesh me punë. Me punë ato duan punë të madhe. Jo, jo, Çfarë thot kjo? Hajde, hajde, le që ato ta bëjmë brinjën copa. ne kemi na Na ne, ne ja kemi na se gjumin e jera ato. Bam. na zepria. Hajde, hajde. Qa do bje? Dhemi brinjë të Më dhemi brinjë. Vemi, vemi pranda mos vemi. Mirë, mirë. Mendojmë. Qa do Dhemi brinjë shumë. U, pu, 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 ja, ja gishti madhe. Dëgjoj, kujdes se edhe me diabet. Aman, aman. I them unë se na vash në këtë brinjë këtej mos ma shu. Po vdiqa. I, dal të merrem çikun me këto. Iki, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Sa të mira, e sa të bukura këto ditë. Ha. Hajde. Hajde. Ha. Po, s'ka, duhet ju qëndrosh në... Kishit më shumë? Baci, do më japësh 100 që mua? Pa leka? Zemër që ka i. Ha, mos shi pare ti. Po më dha baci dhe ti do më japësh. Unë s'kam. Jeni shumë të mirë. Realisht jeni shumë të mirë. Aman se kam merak. Mos i bëj gjë kur të vi, aman të lutem. Ake. Sa di si tha, leta po më shef me inat. A na bëj një foto ne bëj foto. Po, hajde baci na bëj një foto. Hajde këtu, s'ka gjë. Na shoh edhe një grua. Hajde futu në mes të futin që grati, hajde, hajde. Shkoj do të do të rraj, do shkoj ta marr me të mirë gruan ai. Jo, jo, unë s'vete atje tash se më rri. Afro nga gruaja jote ti. Ah, se s'ka gjë. Ah, bravo. A di si ta për zotin ta, pra të zot lart nuk e kam tratuar asnjëherë. Pavarësisht se këta burrat s'u kihet bes, po hajde ma. Hajde o çria, ashtu boll dole me gruan. Se ti pi qef i madh. Da, s'më nda shpirtin ajo. Po po të la qa do bësh? Po më la, Ha. diqa. Qa? Burri s'është i zoti, as për një. Pse nuk është i zoti? Po s'është? Po pse ore s'është i zoti? Po qa është? Po qa është? Ha, thoj. Të gatuash vetë, të lash Ja, vetë. po botën, unë po i pa jo, unë rri një javë pa bukë, një muaj, Rri pa buk. pa bukë fare. Po pse mo nga gruaja prej ti? Po nga kushë? Nga vetë më duart e tua. Jo, jo, unë vetëm me gruan, se po, Burre grua mi që thua. mi që thua, që thua ti? Po, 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 Aha buk po se ngri ajo? gjallë në botë. Edhe nuk më shkon poshtë, ma po s'ka një. E do shumë, e Se do. preke. E dua, Allah se e dua. Sa e do aman. Sa i grua? Ky është në nam. Është i papar. A je lumtur o Maria me atë? Shumë. Shi si e shef, mu kokër syrit e shef se mos e... Unë s'kisha 31 vite martuar. E, po atëre nuk e lije dot. E ma tere, Ah, mos e shikoni se duket dashuria, po ka qenë një paraqitje. ka qenë më i bukur, edhe tani është i bukur ai për zotin është i lezetshëm. Sigur fotat aty ti. Ta ka marrë mendjen, a? Pa, na jo, erdhi edhe i mora mendjen. Jo, se ba, burri nuk duhet jetë i bukur, duhet jetë i zoti. Pa se e kam pasur e fizikën unë. Stera i kam Ke pasur. qenë kështu, a? Ah, kam qenë. oh, E, po pas ka bërë namin baci, prandaj. Pas më zinte gjumi natën, jo, Vetëm punoje natën, a? punë natë ditë. A do më përcjellë pse do iki? Ah, Unë thash që të rrini ti, po. Do iki sepse do shkoj të takoj edhe të tjerë. Faleminderit, sidomos ajo gotë e dallit më kënaqi. Edhe ai më ka gënjyer sepse i thash unë aty tek ajo shtëpia rri njëri tha, është njëri tha, po le tha se i bërtet gruaja. I thash unë hajde mos vete ta takoj Jo, një. nuk thash ashtu. Ashtu sa vërtet thoj për zotin që tha, i vërtet gruaja. Ja, ja, se bëj shaka. Ai tha që shkojmë, shkojmë tha, po mos mos është tha i lodhur tha se është edhe i sëmur. I thash unë pa hajde përshëndesim ja, këtë tha se bëj shaka. Mos i merr seriozisht tani ti të gjitha. Jo, nuk thash ashtu. Tash një gjë që duket se Nuk thash. O baci, Të vërtet. edhe një gjë të fundit. Nëse të del një super femër aty me gjokse e mirë e kështu. Po ti të shuat e E mo tani, Më, se, më të mira na gjokset e gruas time si kaj. po ka, ka. Ore ti ke të shumë ej. Ja, Të ndaja. qa thua ti? Po si do ta bësh? ti? Do ta heqësh kokën? Qa të bëjmë? Do të vi kështu ajo, do të Po po të vija Pastaj- e ku t'ja këpus shumë. Kam gruan këtu si Pastaj si- e besi si të drita, shpirt. unë të ftova të thash hajde direkt. Po ti ishe. O, zoti më. Kam që shpirti dhua Si t'ja fusësh asaj bijës së botës si më? me plamboj, Ha. që mos qaset fare ajo. Po të thot hajde mor se të kam qef. Kam kam gruan time unë që kam më kam më qef akoma. Po thot ajo mos e lër gruan të njerë hajde me mua. Jo, as as kështu 5 minuta. Ja, mo, kështu janë burrat. Nuk e tratoj gruan. As ajo s'më traton mua, as unë atë. Bravo të qoftë. E, Për dashurin, për respektin që kanë për njëri tjetrin, edhe që janë të vendosur që me njëri tjetrin edhe s'ka. Fjalë në goja s'vjen gjë. Ti pusho ti, hajde çik me mua ti tani. ja erdhi ajo u qasa. Oh, po, po me nerva që. Na, na, na. Uhu. Qa, Ja, ka pi kokën se ka pi, nuk e di. Me nerva është. ta levë ashtu. Nuk besoj që je xheloze që unë jam afër. Bëj shaka. Si je? Me shëndet. Po na shipin çik me inat, po hajde. Po shkon në dritarja kjo thot me inat. Po. A jeni lot, jeni mërzit? Unë po thoshja do vija lart apo jo se isha këtej edhe dola këtu të pash ashtu. Po ti si së thire, hajde Ledion. Po thash unë. Ha më bacë. Ato që patëm për të thënë i thamë. I tham. E shkon burra Tani sot një lodhur gjë. janë. Pse? Qysh jemi të lodhur? Qysh jemi të lodhur? Çfarë do të ky më? Po, bona Si, pulla. si, si jemi përvëluar në Unë atë tash. jam unë i lodhur tash. A ç'a bën tani ti? Tash. Tash që Nxjerr të çifte vajtë- tre, e, që kilo tre herë. Të nxjerr çiften unë 4-5 herë në ajër. Po jo në ajër, tham, jo në ajër, do ta bëjmë edhe një. Ne kemi përdorur e Në misht. kemi filluar kemi filluar e përdorim mjetrën. E Po, përdor- Po. Koha, Ah, po m- mos e përdor me le bet çat bet. pu, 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 pu. Jo, se të rrihesh me gruan. Dëgjë, se çfarë do të thoja, mos ma more mendjen. Mendjen grua, grua e ke. Ti të qeras mira ki tash? Jo, jo, do iki. Kështu është zakoni. Ata, ama mos ma merr për keq. Jo, Edhe për gocën se se dua pi vetje. kë, po jo, nuk e pi rakin se jam vend timon. Se ma more mendjen grua, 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 grua. Prit tani. Urdhër, Gjithë ky zotri, urdhër. korrekt. Po. I ndershëm. Po. Atë se dim, po me, unë po të besoj ty. Po. Këta 40 beqar që ke këtu, mblidhi mor njerë dhe thua, ju jepi ore disa këshilla. Gjojnë ata. Ata Ata s'më gjojnë ata fëmijët më që kam dy më. Do më gjojnë plagës. Po na mbetën beqar, më burë, se Mbetën nuk është beqar. mirë kështu. Po pse o ti të bësh kështu? Qa? Ashtu. Ah, hapësira. Edhe ata mos bëjnë. a pa ata s- se di fare. Se se kam provuar. Eshe amël apo eshe kripur? Atë Se se po ta di ti. provojnë? E, Nuk ndal. Nuk mbajnë më. A ti baq veta. Po ti ku e di që se kanë provuar ata? Po e di unë se kam frikë. Për, nga ajo gjë kanë frikë më. Po, nga Po ajo. kush është ai që ka frikë nga ajo gjë Po, edhe të. Ka ka shumë frikë bëj. A thua? Që s'martohen. Po, po, vetëm Duket Po rus. për të martuar s'martojnë, pa atë gjën e bëjnë ata, mos E ja bejnë, fut ko. e bejnë, po duke kështu si ku do futen pusët. Po pus futen. Po po atëre që bëre ashtu ti të ruajti Zoti, i lexoj atë telefonin. A më ka shpëtuar Zoti, po. Sa ke na vinte o Zot. Kaloi, iku, shoqër Zotit. Ik na vas na vas se po të shkon me nata, hap keq. A ruje veten ti se unë iki tani. Ti na e se na e shërta shumë. Ti ku do shkosh? Jo, jo, po do ta mbaj unë çik Bajnë që këmisa. mirë sa ti zbresin nëse. Ma dha Se kjo kasiosët. Nuk Ja, kjo është e mirë, duket ajo, ajo është me nerva. Ajo s'ka nerva. ajo. Është është nga soj Po mirë. pati nerva. Pas ke- Dhe Hajde, hajde. Pas ke punë sot në darkë ti. Po ik mbaro punë që tani që të mos... Ajo ka me të shpor gjithmonë. Jo, jo, mua më ide prit sopa kjo ide. Te kalosh mirë. Jeni fantastik, shëndetje gjithë të mirat. Që në yll. Ti je mirë. Faleminderit shumë edhe ju që ju do zemra. Pafshim. Te kaloni mirë. Gjithashtu dhe ju, shëndet gjithë të mirat. O, baci, më, më put një mua kështu nga larg. Edhe kështu, Ha. edhe kështu. Do të bësh kështu, nuk Ja, ja. Ha. Me këta njerëz kaq të mirë dhe fisnik, unë po e mbyll këtu materialin Aranitasit, i mësuam edhe ato probleme që ka, një fshat që nuk ka ujë edhe problemi kryesor ai është, ndërkohë që nuk është se janë larguar shumë, por kemi 40 beqar, 40 djem beqar, ku i kemi gocat? Çfarë po ndodh me këtë shoqëri? Pse nuk po martohen? Pse nuk dashurohen? Ku po shkon dashuria? Pse janë ftohur këta njerëz kështu? I kemi beqar këtu, kemi beqar aty, dhe thon nuk e gjej njëri tjetrin, sepse kanë teka. Një ndërto jam edhe unë, kështu që hajde.